Bună să își provizeze și pra Balcanii Hub, pe darea ne întreg pe Hub-ul për bashkët, nuk ishte ku e do dhe pavojnë për transporti, më shumë se gjdo antar tjetër, ose gjdo biznes më të tjera antarët të Balcanit Hub-ul, sot nafta në Shqipëri është 258 tek, tërko në mërgjene në rrëdhjus, për dhe sot, është 105 dinar, ose rreth 200 lek me lekët shqiptare, pra 58 lek më pak se në Shqipëri. Nuk e shoh lidhje me diskutime. Tjetër. Tjetër.